E po përshëndetje pra. Mirëmbrëma pra. Mirëmbrëma pra. Mirëmbrëma. Si e mërmat? Brenda, ç'a bëhet? Çfarë bëhet? Hiç mirë, pa. Sa bukurie vesh me këto lut sot që përshtaten me shpirtin dhe gjakun tënd, i cili është blu. Sa bukurie me atë portokallin, me atë jakën dhe të bardhën. Sa bukur me ato. E hodhi shashkën politike këtu me sa. Si ka shashkën? Po pse thu gjak blu? Gjak blu sepse ke gjakun e pastër, sepse je si aristokrat. Jam, po jam rrata ariane. Sepse je familje mbretërore. Po, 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 po. Dakor, prandaj e them. Mirë se erdhët të gjithë, mirë se startuam. T'i urojmë vetë se po, jam me portokalli dhe roz. Do të thoja, nuk e di çfarë quhet, çiklami. Apo ja fuskot kur them çiklami. Mirë. Po jam vesh lezeshëm, shkoj. Po, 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 shumë bukur, shumë bukur. Me kështu me ashtu doli. Kastravec. Ja. Çfarë ishte kastravec? Kaq keni. Ima, të lutem. Është të merr fare. Mos u merr. Të bën njeriu një vlerësim. Mos u merr. Po me çat merrem? Mos u merr pra tash. Shikoni, dashuri, me çat merrem. Si me çat do merrem? Po, po kemi një emision për Duman, nga fillimi deri në fund, është ditë e hënë tani. Allall. Allall, gjithë janë në jug. Kush është në jug, më kush? Gjithë janë në jug. Po data 11-12 korrik nuk keni jug. Pse ku je? Duhet vi 15-13 sot. E shoh që si janë fare me kohën, për mua s'ka rëndësi koha. Për mua ka rëndësi ti jemi. Pse unë shoh fotot më zotrit. Vërtet? Unë shoh fotot në Instagram që janë gjithë në jug, etj. Në mos në jug janë pishina më e keqja. Janë gjithë. Ishte e diel, ishte fundjavë. Normalisht njerëzit udhëtojnë, por sot janë sërish në punë. Po pra ne unë shkemi dhe shqiptarve nisim pas datës 15. Po mirë, mirë. Ai është pikë fare deri në 15 gusht është ai. Pushim familjar. Rrullë e madhe. Absolutisht. Nëse do kemi një super të ftuar, një personazh të cilën kemi patur ufatin pra ta njohim nga afër, një histori të gjatë e këtij personi në tregun kosovar të showbizit, sigurisht e prezantimit. Shumë i famshëm në atë që bën, po edhe gjithashtu një njerëz goxha i mirë. E po, të gjithë që keni parë në rrjetet sociale normalisht e dini që është Labinot Gashi. Ata që se kanë parë, sapo e thash, ata që se kanë parë TV Turp që nuk na ndjekin në rrjetet sociale. Jere TV Turp. Are mirë, por do të kemi edhe shumë tjera, do të kemi një temë që do ta bëjmë të ditur pas pak minutash, kështu që ju ftojmë të dëgjojmë Second City me I Wanna Feel. Me feel. Vim pas pak. Oh, we are. Sa ignorant. Po bënim Federer me Djokovic. Jo, jo. Ke parë kur delon një super trup, janë çunat që vin nga palestra. Edhe dy gjëra bëjnë gabim. Notin, sepse notoj nuk e di, dhe volejbollin. Pasi ke bër crown 54, shkon për të bërë volejboll me çunin, shokun tënd, që është po ashtu mashkullor, shumë i egër. Ju do të luani volejboll dhe diçka nuk shkon mirë, se si ngret do të krahat. E mort! Për te i kësaj, besoj se rjetet sociale e luan? Absolutisht, po kush në ndimon për rjetet tona sociale, në ndimon Vodafoni, si që dhe topiku që po luanim neve, Vodafoni në ndimon të gjithve me oferta dhe shërbime dhe vend që organizon, është mjaft e thjesht Vodafone.al, spotet vërdal për t'i kuptuar të gjitha. Kalojmë të rjetet tona sociale që kaluan, kaloj gjithashtu Instagrami që do duhet ta përmend që së fundmi kush e ka marrë? Po, Jonida Maliq. Jonida Maliqi ka marrë Instagramin ton dhe poston për një javë, në fakt do të postoj foto ekskluzive edhe nga xhirimi i videoklipit saj. Po, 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 po xhiron një videoklip. Kaq, me Viz Poshtë Albania, klikoni, do të gjeni foto ekskluzive. Ndërkohë kalojmë në Facebook, atje ku kemi postuar një foto me temën që kemi zgjedhur për sot. Për t'ju ndihmuar për ta gjetur më thjesht në Facebook-un tonë Med Albania, fani topik e shikoni tani foton, cili është lloji hedhjes në det apo pishinit nga i cili jeni vrarë më shumë. A treqeku vriten me bark, normale, sepse është ai momenti që... Stoja, është ai padashje. Kush është ai padashje? është ai që të shtynë dikush tjetër. Aha, po mirë, ajo është... Ai është lloj hedhjes që është... të vret edhe shpirtërisht, të vret edhe fizikisht. Ke shku në pishina, do më thënë, me ca gocat klasës, këshu, ti do t'hidhesh, po ti noti, maksimumi notit më të mirë që bën është bretkoc. A scroll nuk bën dot, sepse pin uj, edhe hudhen 2-3 veta para te dhe t'kap sedra. Do hidhesh. Kujtohet një moment që ishim në Limanakja është një vend. Limanak. Daksi. Në Greqi ka qenë i ri dhe ishte një, po themi i ri. I ri edhe tash do. Qen i ri 17 vjeç. Po. Po nuk mund të qem i vogël 17 vjeç apo? Mi, i ri. I ri.
Nëse edhe kemi qen në një po themi lartësi prej 15-17 metrash, që ishte goxha e konsiderueshme. Dhe mundoheshim të hidheshim, por nuk e bënim dot me kokë diçka tillë, kështu që e bënim me këmbë. Vin tre pakistanezë. Ishte, të lutem, mund të kemi dhe muzikë pakistaneze në sfond nga këto? Jo, kjo është arabe, duhet të kemi nga ato. Apo mos e iso janë. Bole. Nga këto. Janë indianë ato. Po, Pakistani me indinë është gati e njëta gjë, ka qenë biles pjesë Pakistani indinë. Po. Nëse, për te i kësaj, dalin tre pe pakistanezë, bëjnë ato në zemjet e tyre. Hapem këshu, ne të gjithë po pisim tani çfarë spektakli të vërtet do bëjnë. Idhe ti pari Bidaja, kërë dihën që kishte emë. Idhe Bidaj bën tre rotullima në aje. Pap, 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 thash, po, do bëja së shkum fare. Në shpin Bidaj. Edhe kur bje Bidaj, po ta! Kaf! Del Bidaj, imaginojni, ata kanë gjyrë kaf. Ishte bërë Bidaj, si kur i kështë salë të kuqe. Ishte bërë Bidaj Milan, kuqezi. Bidaj ishte bërë kuqezi fare. Nerfa, ishte bërë si Roma. Ishte të mërshme fare, ati unë deva shumë krenarë për vetë në time që ti është rashme e këmë. Gjithë si ju në thoni në Med Albania, ne do të lezojmë pas pak, që që vazhdojmë me Era i Strep. I Strep i ledri shumë pas. Shumë pas. Gjinerë më mullë leo, para për qajnë më mullë. Gjinerë për mullë, së të go, gjëra në për Instagram e në për gjëra. Mi sjeli, mi sjeli, mi sjeli. Kushtë të sjeli? Po jam, sa që mi sjeli. Herë tjetër mos kërko më drogë në WhatsApp. Jo, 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 nuk e kërkoj shumë. Si them do pim parë, i vej një emër. I vej emër. Do t'a gjuajmë. Do pëj vrap. Do pëj vrap. Dalim për vrap. Dalim për vrap. Dalim për vrap. Kështë qonash. Sa pëse kupton njerë? Se? Sa kupton njerë? O pëse pra? Kam një gjuhë që do na përqojnë. Kush? Shteti. Pse? Si pse? Kriminaliteti lartë. Policia e shteti! Po ku e morën kriminaliteti? Po ti nxjerë Wikileaksi të gjitha! Ti nxjerë Wikileaksi! Po ti mban zut të ullet apo e bërë kapsë tani? Të dyja! Këtë zëk e kur e kapsë? Po! Ti nxjerë Wikileaksi! O? Sepse, si që ka ndodhë tani? Shi që që ndodhë? Shteti onë, shërbimi informativ shtetëror. Qiqi po? Po, Qiqi po i kërkon një kompanije, një kompanije cila quhet, mduket, hacking team, diçka e tillë, po i kërkon disa pajisje për të përgjuar të gjitha rrjetet sociale, për të përgjuar telefonin përgjuar, për të përgjuar Facebook-un, për të përgjuar WhatsApp-in, për të përgjuar Viber-in, të gjithëve. Po shko Facebook-u, Facebook-u ka premtuar, e premton, do ta premtoj që ka një privatësi të jashtëzakonshme. Kush po pihet? Facebook-u ka dalë në deklarata ndryshme ku ka thënë që ne nuk japim asnjë lloj informacioni edhe kur na ka kërkuar SIA. Ne, ruaj, ka qenë një mashtrim nga Marku? Është, e gjithë jeta jote ka qenë një gënjeshtër. I din të gjithë arutizmë. Jeta ime është vari leshmër, por deri tani. Po mirë tani. Po, uroj që të jetë një gënjeshtër. Po nëse dalin ato në inboxe, do jetë edhe më vari lesht, domethënë. Nuk e di çka ke shkruar në inbox. Çfarë kem, çka kam shkruar në inbox? Maksimumi më pëlqejnë femrat. Po mirë domethënë. Mund dalë në një foto etj, siç ka dalë Rihanna se Po jo, mos ka topless, kam dalë dhe topless. Po mirë. Po punë. Mund çofin dhe në plazh, domethënë, nuk është ndaj problemi më atë. Po jo ti. Ja, i del ndaj deputet. Na del në gjyshe. Ja, del ndaj gjyshe. Na del në gjyshe keq fare. Ja, del ndaj deputet për shembull. Ë? Po çfarë deputet? Ose deputeti ngelin në Facebook ti bëj pazaret. Se po. Po deputetet nuk merren. Pse me çfarë merren? Po përgjohen të gjithë. Po pse ka që përgjohet edhe kryeministri e Gjermanisë. Deputetet përgjohen, zotri. Po përgjohen nga opozita. Opozita përgjohen opozitën e kështu me radhë. Edhe nuk i jeni njëri. Populli shkret nuk është se merr vesh diçka. Po ta përgjohen për të bërë sandazhe njëri tjetrit. Sikurse edhe përgjohen personalitete po themi të rëndësishme. Qëllimi por ajo që ata që do të përgjohen vazhdimisht dhe që jeta private mbaron, jemi ne të shkretët. Tani ne çfarë fshehim? Nuk është se fshehim në një gjithë. Nuk është se fshehim ne jo ne të dy. Po jo mos u shqetëso se ka njerëz për të shqetësu, sepse kjo po bëhet çka ka për të shqetësuar sepse është rritur kriminaliteti. Po ata që janë kriminal, më burle të përgjohen, çfarë problemi ka? Mirë, pra mirë, po do përgjohemi të gjithë nëse ku e di ai ka dyshim. Po mirë, ti ke një gjë për të fshehur. Jo. Po atëherë? Po mirë, pra unë nuk po vritem, po. Se telefonat do të janë përgjuar deri tani. Po mo. Më kthehet zëri her pas here. Po. Do thon, po çfarë problemi ka? Pra, dashur miq, ka disa gjëra që janë çik sikletshme dhe mos
Mos si bëni domethënë nëpër rrjetet sociale, maksim nuk është se janë të jashtëligjshme, po janë paksa të cikleshme. Nuk do doni për shkakun që një burr 85 vjeta të bark derë me mustaqe të qeshi me shokët e tij duke parë foto deri diku jo të fishme, kupton? Kështu që lajmëroni gjyshe, prindër e kështu me radhë, që Skype-i e kështu me radhë, nuk janë dhe aq të sigurt aq. Qoftë do bëni në një pazar për një gjë, kështu bab mos i bëni gjithashtu. Po, me terma lavatriçe, kështu gjëra që po vijnë etj etj. Kaq ishte këshilla jonë për ju. Po, kaq, ne vazhdojmë me. Nxjerr WikiLeaks-it, gjithaj din gjithë ato. Po WikiLeaks-in kush e përgjon? WikiLeaks-i. Kemi lajme sportive. Do flasim për lajme sportive, janë lajme shumë shpejta bab Iker Casillas largohet nga Real Madridiut. Po? Largohet Ikeri, doli familja, tha që djali jon tha meriton Barcelonën, tha nuk meriton Porto. Ishte një goditje. Ik plagë anej si është serial? Ik, ëh? Filloi plagë anej. Çajt, po ma caro, po ma caro. Po më fëlli. Po më fëlli. Besa kështu janë mamat gjithmonë duan më të mirën. Ke ka si. Dhe mami e di që është më e mirë Barcelona se Reali. Jo, po jo. Po e tha. Po jo, pra jo. Mami tha që duhet një ekip elitar si Barcelona, nuk tha që Barcelona është më e mirë se Real Madridit. Unë mami nuk ka asnjë lloj ideje për futbollin. Jo, mami thjesht shqyqyr që quen ka 10 milion euro rroga dhe etj. Nëse edhe te Porto mirë do jetë. Edhe ke Porto mirë do jetë, nuk më pëlqeu fraza ke fjalia që tha, ke fjalimi i largimit. Falenderoj Porton që më hapi dyert, se i ke kasiasit i hapin dyert të gjithë. Më thënë edhe për të vikë tuk e Tirona, e hapin dyert. Nuk e hap dyert çdo kush. Ja përplas një kështu. Se Tirona i duhet që të na çojë të gjithë qytetarëve 10% taksat, se të përballojmë rrogën e tij, dakor? Gjithë qytetarëve. Tani lajmi tjetër është që Markin Atkinson, i cili ishte gjyqtari i ndeshjes Serbi-Shqipëri, fatmirësisht i është përgjigjur siç duhet atyre 5 pyetjeve që ishin vendimtare për marrjen e vendimit. 5 pyetjet konsistojnë në A, domethënë 5 pyetje, po ishte 1. Fjalë flokësh ka Sabiani. Pyetje, A, kaf, B, bjond, C. Apo D, kujt i plasi. E kanë pyetur her pas here, duke thënë që sa ose i ke thënë ti ka qenë ndonjë urdhër për t'u futur në fush ekipit. Ai nuk është se u përgjigj sakt më zot Ritani. Ai tha të vërtetën. Po, tha të vërtetën. Lajmi tjetër kush është? Lajmi tjetër është që sikush është lajmi tjetër, sa ke marrë vesh ti? Se ke marrë vesh ti? Po prap, jo, për sa kohë po të pyet. Dje u zhvillua, po? Dje u zhvillua Telekom Cup, është një kupë ku luan Bayerni, Hamburgu, Augsburgu, edhe kështu ekipe është forta. Bayerni nuk arriti të fitonte sepse u mund nga Mysha Glabau. Ky është një informacion që po them që intereson shumë veta. U mund nga Mysha Glabau me penalti, rrafi Augsburgu ndeshje pas shkuar penalti, në 45 minuta dhe fitoi Mysha Glabau. Shpejt poluan ka qerët, ka nisur fazën përgatitore? Po, ka nisur fazën përgatitore, fillojnë herët, nesër. Po, Federer Djokovic, ma dëgjove? 40 ndeshje ishte Federer përpara, unë jam tifoz i Federer, po së fundmi u barazuan. A ka gjetë belaja. U barazuan 33 vjeç, tani duhet të shikoj që të fillojnë ai jo sport tjetër, po të fillojnë ai biznes tjetër, lekë etj etj, se nuk e shikoj ose nuk mundet që të jetë më ai Federer i dikurshëm. Djokovic është ai ka 5 vjet që nuk është më Federer i dikurshëm. Jemi realist për këtë, po për sa kohë arrin të jetë në finale do të thotë që është kompetitiv. Mirë, është kompetitiv, po. Për sa kohë i pëlqen ta bëj diçka të tillë që mos ta bëj. Po më mirë ta le edhe ta le siç ishte mbret sesa të bëj. Ka 5 vjet që nuk është më mbret. Po kështu që nëse tani e hëngri këtë Djokovic e meriton edhe është i pari në renditje normale. Kaq, këto ishin lajmet sportive, ndonjë gjë tjetër për merkaton, s'kemi fol fare, çka ka ndodhur në një lëvizje në merkato? Për sa i përket lojtarëve shqiptar. Jo, çështë për lojtarë shqiptar, Bastian Schweinsteiger të Manchester United. Bastian Schweinsteiger të Manchester United. Turp ju vi, unë bëtë një simbol. Jo, sepse nuk turp më vjen vetëm për pjesën që rrinë Xabi Alonso atje dhe largosh Bastian Schweinsteiger. Në qofë se nuk disha Xabi Alonso, do e kuptoja deri diku, sepse ai ka 2 vjet, një vit po them plot, i cili nuk është në gjendjen e tij optimale. Ka ose ka patur dëmtime. Histori, po, dëmtime, ca histori dashurie me Ana Ivanovic, me atë tenisten. A, sa bukur. Jo, po kapen në përpabe tjere. Di Maria përflitet që do tjetë PSG-ja. Di Maria ke PSG-ja. Jackson Martinez vjeto janë sulmi vjara i Atletico Madridit. Ka lafet poshtra që Sergio Ramos të Bayerni, po nuk i besoj. Edhe te Manchester United. Përflitet David De Gea shihet rrugës, po themi, për shkuar te Real Madridi. Kam parë edhe një tallje të papar rrjetet sociale për sa i përket Sterling te Manchester City, është lojtari anglez me shtrenjt 69 milion euro. Po, 49.5 milion pound, prap. Mirë, kaq ishin thashë themet dhe po themi informacionet e futbollit. Dhe jo vetëm, ne do të vazhdojmë me muzikë dhe do të vazhdojmë. A
absolutisht shumë interesante dhe besoj që do na ndihmonte shumë edhe ekonominë tonë, por nuk është diçka e vogël, është diçka shumë e madhe për sa i përket burimeve të magnezit në tropoje. Është bër sebeb një biznesmen Sahit Muja, i cili është një tropojan shumë i famshëm sepse është një biznesmen goxha i suksesshëm, ka një pasuri flitet, domethënë 3 trilion dollar. Nuk e besoj 3 trilion është 3 miliard. Pse është i çik si shumë, domethënë një shqiptar, dishë shqiptari më i pasur, besoj. Sigurisht që mund të jetë. Mund pas politikanëve. Po është i deklaruar, domethënë ka ndryshimin e deklaruar dhe është siç thash nga tropoja dhe ka marrë përsipër që të gërmojë në tropoj për të parë për burime magnezi, ka dalë pozitive dhe flitet që ka shumë burime të cilat mund të furnizojnë edhe tregun ndërkombëtar. Kështu që do ishte një super ndim për ekonominë tonë. Duke qenë se do të marr taksë. Po. Ja? S'diskutohet, po se është në territorin tonë. Po ku është fiksa ajo? Është bërë rruga e kombit atje. Tani, nuk ka probleme, nuk do bëni investime tani. Tani nuk e kam. Ja tropoj, megjithëse Kukës është bërë rruga. Nuk bëj dhe rruga më bukur. Nuk e kam. Gjithë ato 500 milion tonë, ë? 500 milion tonë mineral magnezi që çka ç'a pasuri, çka to ke bekuar kjo Shqipëri. Super pasuri, po është gjithë çështje menaxhimi. E gjitha është se si do ta menaxhojmë këtë pasuri. Këtë pasuri. Si do ta ka zbuluar dikush tjetër, është privat tani. Absolutisht që. Po ne ç'a ti bëjmë asaj? Po do i vëmë taksa. Kujt i vesh taksën? Atit. Po normal, po pra, do t'i vëmë taksën, ne. Po ai deklaronin ziu, ç'a të bëjtë? Po mirë pra se ka evazion fiskal, ka fshehje të llojeve të ndryshme, pse s'ka fshehje? Absolutisht jo. Nuk ka. Shko tani. Nuk ka marrë veshje me multimiliarderët shqiptar janë po themi si gate. Me thën askush nuk del ta deklaroj. Aha. Hapta ziu se ka shumë pak, pavarësisht se duket nga sjellja që kanë që janë ti. Po mi më mirë se e kupton dhe është e lehtë se të kenë xhaketa 2000 euro. Po pra, ti po them që duket. Tani nuk e dim se sa do doja ai të ndihmoj kombin dhe qeverinë shqiptare duke qenë super korrekt, por është në dorën e qeverisë shqiptare të jetë super kontrolluese, aq më tepër për risorse natyrale të tokave shqiptare. Ju duhet të ketë një taks, nuk e dim sa mirë do të menaxhohet, por menaxhohet mirë. Pra, këtë po them dhe unë, kështu që shpresojmë që ti çfarë do të bëjë sekretari i komunës për shembull apo i bashkisë tropore si një super intelektual menaxher i arzakonshëm i risorseve natyrore për shembull. Çfarë do të bëjë që mos ta fusë ai? Sahitin. Kam shok gushtë. Do të ftojë drekadar. Kam pas shok klasë. Po çfarë ta ftojë drekadar? Do ftoj ai. Po. Unë do i hap rrugën që ta ketë tas rrugën. Dhe rregulloj të gjithë gjërat burokratike, ta ketë drejt fare rrugën burokratike. Pra ti po thua nga 500 problem, milion ton janë 1 milion ton, janë 1 miliard ton. Po them. Ti po thua që është dyfish i deklarohet, atë do të thuash. Ai do ketë probleme her pas here kështu e tjetër. Unë do ndihmoj sigurtar bashkie, ta ndihmoj që ta ketë sa më të lehtë. Për shoqërinë që ka apo sepse na i gjoa dhe unë, ha? Ah, okay. Jam gjynof. Mirë, si thu ti? Jo, atë them dhe unë. Pse? Mirë do bëje. Ha? Mirë do bëje. Ta shikaj, shumë e thjesht, edhe unë do investoj ato, se unë do blej gjëra këtu në Shqipëri. Është momenti tani ku do lexoj komentet tuaja për temën tonë, nga bëhet absolutisht shefi dim mendimet tuaja, shpresoj t'jeni bërë kreativ që të qeshim këtu bashkë, që na ndihmon dhe Vodafoni për ju edhe për mua për lexuar komentet me gjithë oferta shërbimet, Vodafone.al, spotet vërdal, shumë e thjesht. Fillojmë? Po, sigurisht fillojmë. Marina Blu thot u rrotullova një herë dhe rash. Asnjë nuk na rikujton më temën. Po ta rikujtoj temën. Kush është stili që ju ka ndihmuar më shumë për të bërë një hedhje të bukur? Domethënë e kuptoni ndryshe ju. U rrotullova një herë thot dhe rash me kuriz. Aq keq sa gjithë njerëzit u mblodhën me mendje të cila hedhje ju ka vrarë më shumë? Po pra, që na ka bërë për të qesh. Hedhje të bukur, besoj se bën njëri. Granta Buçka thot nuk mbaj mend të jem hedhur në një herë keq në pishinë ose det që të vriten. S'dinot. Hadroj Bujana thot kur idhem nga trampolina, presioni i ujit thot më jep një dhimbje të të mërshme në vesh. Po jo 20 metra direkt. Pastaj Sara Tusha thot kur hova një herë me bark dhe zhvdiqja nga dhimbjet, ngela në det as nuk mund të dilja, asgjë pasi po mbinte të fikët nga dhimbjet. Dea Sulmate thot kur hova me kokë në det kujtova se kishte ujë, po kishte qenë guri i madh mbeta atje derisa më pa babi dhe më shëroi se do isha gjallë. Do të thotë ti ke ra gurit me kokë dhe u shërove. Dea. Dea. Mund të kesh qenë taulan më përpara të kanë bërë transplant në gjozë s'ka. Dea. E rëndësishme është që e mban mend. Apo e keme të dëgjuar? Ma kam thonë.
Eloisa Argo thot jam edhe nga trampolina për rash me bark si ky në foto. Sabrina Pashka i thot hedhja që më ka vrarë më shumë është ajo në det kur pash një dallk të madhe që po vinte në Bregdet, u hodha gjoja për të zhytur dhe në fund përfundova duke përplasur në tok. Mariglen Sharka thot kur idhesh me kokë dhe bie me bark të përcëllon dhëmbja. Santiago Santi një herë që hodha i ipa njërit në qafë ishte shumë prekse thot. Jovan Qere kur hodha nga trampolina pishinës me bark. Viktor Albania thot në det dhe gurat për pak deshteva shtyllën kurizore. Sajmir Bush thot edhe me dhimbshë ka qenë me bark, por me dhimbshë ishte me organet 5 metra lartësi, ishte tmerr asnjëri, nuk duhet ta provoj ju garantoj. Po me organ klarinet për shembull. Po. Mora kitarën dhe u hodha. Mora kitarën shokë. Reno Bardo që ka një foto të Interit. Saltro një rrotullim me gjysmë dhe të biesh me bark. E ka gati. Sa thui Inter është fjalë kyçe. Vajza e poezive. Unë nuk di not thot dhe nuk hidhem në pishinë. Por vetëm qëndroj tek shazloni. Shazlongu quhet. Ej çuna. Shumë shpejt thot do bëj një poezi për ju. E doni apo jo? Për qafimin nga Lola. E doni apo jo? E doni një poezi. Apo jo. Sonilda Bëzota i thot të zdi not fare. Eduard Grembi thot përshëndetje me të kur kam rënë njerë me bark. Shumica zdi not me kuriz, me kok, me bark. Ju falenderojm gjithve. Por nuk larguam pa thot diçka. Me dhimbshme duhet jetë kur do t'ja hedhësh plakut apo plakës. Si? Qa t'hedhësh? T'ja hedhësh. Ah, t'ja hedhësh. Ajo është hedhja më me dhimbshme. Do duhet them diçka për një event që do organizohet. Po. Me datë 17.7.2015. Do jenë premte që vjen. Të premte që vjen. Do jenë dy DJ. Mark and Braka, dy DJ të ri, unë i njoh, i kam shok, janë pa parë. Po super talentuar. Do jetë një MC Rudi, nuk e di ai njeh. Kam dëgjuar legjenda për të. Ka, po, është si Nard Ndoka, që është mit, ë? Deri diku mit, por pas shumë insistimeve më në fund do të përfshihem në MC Llokun e botës muzikore. Ja pra Rudhizmë për gjithë fansat e Rudit. Do e gjeni MC 17 këtë të premte, këtë të në Sole Beach, një Sole super klub në Durrës, klubi më simpatik pak në atje. Kështu që do të jemi të premte në dark me Mark and Braka dhe unë do të bëjmë një super atmosferë, do të kënaqeni gjithë. Ju që jeni në Durrës mund të vini, ju që jeni në Tiranë sigurisht 20 minuta. Gjithë fansat e Rudit edhe unë do jem aty. Po, sigurisht. Do pi qyl, është më se normale. Do pi qyl, së fundi them shqyr kapsa më shumë emsira që të pim në shokët. Okay. Ne tani do ikim gjë muzikë, po do vim me super cuarin ton me Labi. Me Labi. Labinot Gashi. Gashi, si, futbolisti. Në aty qaj ke shkëllëzën Gashi të shkëllëzën? Qaj ke shkëllëzën? Garan kushere, se krejt gashtja na kushere në me. Ah, jeni po, gashtja. Po, edhe është nga peja, pra në një pyta. Po, përse është bjemer i përhapur, e? Po, po. Është shumë i përhapur? Po. Shumë i përhapur. Ah, shumë i përhapur. Edhe këshu që i bje që tjeni kushere. Kështë se krejt kushere jemi. Ah, krejt jeni kushere. Po, mirë se na erdhe. Mirë se na erdhe. Mund na thush diçka për studion, se na the pak më parë që të pëlqen. Po, unë kam knasin që jam bas parti me juve, dyve këto. Përshëndetje për krejt shqiptarët kudo që janë që e shikojnë emisionin. Unë thash që interesant nga për shtypje, për shkak që është më ndryshe për i studijeve tjera. Nga për shtypje që mas parti kjo tavolina këtu që... He, sa ka bëllë! Dimi euro tavolino bu? Dhe është... Qërë tash, na, nëse e marim i aqit, viq pak... Zvarovski, e bojmë 2000 euro, nuk i kjera... Qiko, kjo banane kam, edhe një dy lojtarë Durrësit që erdhën lujtën këtu. Po, Kryesoria e ka vlerën e vetë. E ka vlerën e vetë, diri sa këtu e ka vlerën shumë të madhe. Sigurisht, sigurisht. Edhe diri sa e qesim gotën për mbi të atëherë. Me qënë se nga thejpë, do më thëmë se shumica tani një është për një kafe me Labin. Ne do të bëjmë të mama detin. Po, hajde për i bëjmë pra. Se do të taj abim një kafe. Po pse vetëm për Labin ti? Po një kafe me Labin, një, jo dy kafe me Labin. Po një kafe me Labin e pije të shiftuar se Labi. Unë kjo kam kuptuar. Po vetë ku është esenca kësaj? Për shembull që unë e di një kafe me Labin është një. Po. Dy kafe me Labin, di që ka thonë Halil Budaku, apo më duke dy kafe me Labin. Po, esenca akon që kur kusë të ka po tri kafe me Labin, e kështë që kim tri kafe duke në konë. Duhet kështë fjellë tri kafe me Labin. Qëllet kishim si e tre kafe. Tri kafe me Labin, edhe i shkonë. Po, ne si do t'i gjejmë kafe, pa merak. Pastaj. Pas pak na vin kafe. Mirë se na erdhe edhe një herë, është me të vërtetë kënaqësinë të kemi ndjekur sigurisht në tregun kosovar ku dhe ke një super emër, shumë i suksesshëm, mbas edhe
po themi prezantuesi më i ndjekur, emisionet më të ndjekura. Kam përshtymje për ata pak që nuk e din, për ata pak që nuk ndjekin televizion kosovar. E kanë thjesht në YouTube. Labi Noti, mund ta gjeni në lehtësi, mund ta gjeni lehtësisht pra në rrjetet sociale, sigurisht dhe në YouTube për ta ndjekur dhe për të parë që është një super format. Ok, tani më jep 200 euro për reklamë. Tashi ato ndjek diskutojnë pak më. Shkon te banka, merrem telefon te Pipini. Shkon. Okej. Shkon mirë i vet. Faleminderit për gjithçka, faleminderit për po. Për kanat tash ndëgjom, tash ai kjo super ajo fama që e përmende, është fal aty në që janë këtu bashkë me neve që janë. Sigurisht. Fal publikut, cili ndoshta të respekton edhe çmën për punën që e bën. E kështu që e di që edhe një ditë ju ditë nuk keni me mungu në atë pjesën e më të rëndësishme në showbizit, sepse e di që një pjesë madhe publikut e keni bo për veti, edhe ajo gjëja më e shtrejtë edhe më e shenjtë është, kur ata të dojnë edhe ju shikojnë, kjo është më e bukra e mundshme që ndodhë të së cili prej neve. Mm-hmm. Kështu që kur e ki publiku në për veti, dhe që e ki pasurim atë madhe në botë. Okay. Ta nisim pak nga fillimi fare dhe kur them fillimi, ta nisim pak nga familjeria. Ke dash që i vogël ti ishe pjesë e televizionit? Kor. Po çka ke dash? Shofer. Është shumë interesant se kam qenë një kërcimtar shumë i mirë, edhe kam qenë pjesë e ansamblit e grupit vallëzimit me vitet e tëra. Tradicionale? Edhe tradicionale, edhe moderne. Edhe gjithmonë e kam pas si primare vallëzimin, sa që e kam pas kriju një shkollë time të vallëzimit, ku unë punojsha edhe me fëmijë, edhe me tritur. Po çfarë moshe labi ke krijuar shkollën se ti e keni serë televizionin për këtë? Herët po flas domethënë atë periudhën për para domethënë para luftës, vit para vitit 99, domethënë atë natë periudhën domethënë kam fillu ku me në kuadër shkollës, organizatave jo qeveritare. Pastaj e kam pas në krye kam pas gjithmonë dizajnin. Dizajnin e modës sidomos e kam pas gjithmonë krye për shkak se si fëmi kam pas një komshi ofër ku zakonisht ajo ka qenë punojke me garderob, qep kje shumë edhe unë shkojsha, u interesojsha, më interesoj kje gjithë shka, kishra edhe të shka. E, bo ma ki një ditë, për ditëve do t'jem pjesë e kanaleve të Fashion TV, sa po diku se i shkojsha shumë, ku do t'a kem do njerën do një koleksion t'jame. Po, botën e televizionit asë njerë, kur pa e me ndu. Si e rrdej kontakt? Në qendër ishim qendër rinore edhe ku punoj ishim zakonisht me aktivitete rinore edhe nuk jep mundësia për me fillu tek Radio Kfori, Radio Italian. Mm-hmm. Që ishin baza e Kforit Italian ishin pej edhe nuk jep mundësia dhe më tonë për më futë edhe me pas një emision. Mm-hmm. Edhe emisioni në quike Bota e të rinjeve në atë ko, me njere pas luftës edhe ku fillum zakonisht gradualisht atë. Pas taj prej atyhit edhe unë e kisha grupin e valzimit ku zakonisht performojshim në për pesat ndryshme që i kishë qyteti, edhe unë u drejtojsha drejt kompanis më të madhe që dhe ne kemi në Kosovë, fakt në më tonë ka qenë edhe është në pej Dugagjini, ku tonë kohën në shkojsha edhe kërkojsha tolat për garderoben, për kostumet, për gjitha këto, edhe një ditë për ditë dhe bosim të thëtë, dhe gjamë, a i tu më ndu për veti ti diqka, a i tu më ndu vish për këta, qka me veshe, qka me veshe, qka me bojë, që nuk prezentu, zëmë qka me basenë, unë po e hapi televizionin, kam qenë me të pa në televizion. Unë të thëmë, më duke të interesantë, të thash, jo, në televizion jo, edhe pse radio existan, jo, janë radio po, ndështë apo në televizion. Jo, në televizion kam qenë, sa ajde, u putu në botën e organizimit e sandeve, mos filo direkt me emision, po sa po nga në këto anën tjetër, me, po, edhe po vrapon për valzimin, për këto putu okay. Në televizion. A ty kja, dhe me thonë, ajo, okej, okay, nesër pianisi, po vi. Gjithçka ka qenë ajo, ka qenë fillimin organizim, pastaj e kom pas një emision javor ku i prezentojsha hitet e ditëve, bëjsha hit i javës, pak mandryshe. Diçka muzikale, pra. Po, edhe pastaj dhe me thonë, u reduktu numri punëtorve, edhe unë kisha fatin se më largun për i punës. E largun? Kisha fatin. Fatin, se të largun. Po, shumë fatin. Fat kisha, po ishte i zi? Ishte i keqë. Jo, as pak nuk ishte i zi, për shkak pëse sam kërë mendoj sot pëse e kisha fatin që më largun. Po, mos më kishin largun, kisha mbet edhe sot aty ku është televizionin. Po, mas më largun, unë drejtova me njerë tek nisë nishe. Ku e kish një përmas ma gjanë, e kish një shukush më rimat madhe, okay. U shikoj jenë tërë Kosovëm, filloj transmitimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe kështu që
tham patin e pata që u largova prej aty që shkova drejt okay. Nisënishit edhe gjithçka filloi domethënë nga e para. Çdo gjë e keqe pra sjell një të mirë. Definitivisht. Definitivisht pajtona. Për çfarë ke studiuar? Në fakt un ekonomikun pastaj e kam regjistru, edhe nuk e kam përfundu, edhe nuk kam shku asnjëherë në fakultet dizajni. A, e regjistruar, por nuk e shkuar? Asnjëherë. Për shkak kohës edhe gjithë shka dhe me thonë që është. E për ekonomikën dhe me thonë kam përfundu. Po që s'ka të bëj hiq me botën e moderimit kjo. Sa i përket botës televizive dhe me thonë që përpës eksperiencës kësaj që të regoha ma herët edhe anës tjetërs trajnimeve ndërsta që kam qenë shumëta, se kam qenë edhe në për trajnime dhe me thonë jo vetëm në Kosovë, po edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri kam qenë, pastaj edhe jashtë, kështu që kom mundu, kom tentu, do më thonë gjithmonë me marrë diçka prej dikush edhe me mësu diçka. Po, asnjëherë me kopju dikën, më thonë, okej, okay, unë du të bëhem si ky, apo si aj. Jo, vetë vetja. Shko, kur merë nga një quhet kopjim, kur merë pak nga disa quhet studim, dhe po themi përshtatje, e shumë elemente të ndryshëm. E ki pa dhe një film nëse marim ne edhe gjithmonë në fund ati filmi është përkthej dhe përshtatje. Okay. Për shkak që nuk është gjithë qka dhe më thonë e njejta dhe më thonë qëshqiet edhe e shkrume. Kështu që ka qenë gjëja ma e bukur e imi, a për shkak ma ka japë në natyrë. Okay. Për e quj që kam ideja të papame në moment, okay, në sekund. Ok, e ke talent e ketë dhe... Në sekund, kështu që kom pa diçka, unë bëm vaki qëta ta vjedhej, nesër kur shkoj, po e ndryshoj. Ti nuk mundesh me ditë që është jo tja. Të rezikosh, të pëlqen të jesh spontan, të pëlqen të bësh gjërat si që të vinë dhe nuk e frikë po, që të provosh gjërat reja. Jo, s'kam pas frikë asë një ere për me bo diçka po, që nga fillim. Je një person publik ama dhe sigurisht që duke qenë person publik duke qenë se ti eksperimenton me gjërat reja, ka mundësi që siç ka pozitive, të njihesh e të pëlqesh e shumë e radh, ka edhe negative. Po, pra pyetja është, çfarë mendon se në Kosovë janë të mirat e të qenit një personazh publik dhe cilat janë të keqjet e të qenit? Negative. Pozitive. Ajo e tham, domethënë pak më herët, edhe e mira edhe e keqja, domethënë janë dyja të janë. E mira është e mira pa fund. Keq fytyrë publike, e mira pa fund. Domethënë e mira pa fund për shkak se nuk e ke ato ndoshta të cilën çdo ditë qytetarët ballafaqohen, që duhet, po e marr shembull nëse, po e them që çdo ditë, nëse shkon drejt ambulancës, ti je fytyrë publike, ke derën e hapur shumë lehtë. Po të vinë më shpejt. Po ti je qytetar, duhet të pritesh me orë të tëra. Shkosh drejt komunës, patjetër që e keni privilegj që çohet, presin, po hajde ta krym dokumentin, qytetar duhet të presin. Kështu që janë gjithë ato të mira që janë të mira të pafund me të janë. Po, këqijat janë ato ndoshta që e kërkon. Një ditë thush, a ka mundësi vish një herë të shkoj edhe unë dal në treg, apo të shkoj deri në pishinë. Do të thosh që nuk je lirshëm? Gjithë krejt, edhe unë ta heki, ma isëm dhe të futem të lahëm, apo diçka okay. Për shkak se frigohesh, ok, a ka aparat, apo pe bën dikush në një fotografi, po në anën tjetër je me dashurën edhe nuk mundesh mundi lirë, apo me akop dorën, apo me ndajt lirë, kjo dhe më thonë është ndështë ajo liria që nuk privatsia. Mundesh me pas privatsia, kryesisht mundon pak a shumë privatsia. Ok, okay. Ne kemi zakon që kalojmë në një ndërprerje muzikore, do gjejmë një muzikë dhe rikthehemi këtu. A muzika marketing? Ok, vim pas pak me Lavinoti. Si tu shumë taj qujmë. Ja kur rikthehemi këtu me Labin, me Rudin. Qënë si ka? E miqtan të Vodafone. Miqtan të Vodafone që na shoqërojnë nga fillimi deri në fund, me plot oferta shërbime dhe organizime eventesh, ku disa herë kemi qenë bashkë me Mabin. Gëzuar me Vodafone.al për të marrë vesh gjithë edhe spotet të vërtetë. E do ne kam Vodafonin këtu, e kam marrë numrin Vodafone. E po normalisht, sa më normal. Çu ka më njerëz se Vodafone. Isha pak interesuar për të folur për tregun shqiptar dhe tregun kosovar. Pse është tendenca që këngëtarët shqiptar i bëjnë tekstet në gjuhën kosovare, domethënë ti japin kështu në dialektin kosovar, pse synojnë, nga që është më lehtë të ndërkombëtarizohesh? Këta ndeshta kisha shumë shkurt. Të e marrë parasysh se shumica e
e shqiptarve, domethënë të Kosovës, jetojnë në Zvicër, Gjermani, edhe në Austri, në Skandinavi, ku faktikisht sot e gëzojnë shumicën e klubave që kanë me emër. Okej. Okay. Cilat janë me emër. Kështu që ndoshta tekstet edhe këngë që bëhen ndoshta për me hy edhe në tregun e Kosovës edhe pastaj edhe me depërtu edhe sa i përket Evropës. Po në parë mënyre është e bukur kjo pse kohën e fundit, periudhën e fundit. I kemi të Kosovës, i kemi Shqipëris, jemi një, e kështu që po këndojnë edhe bashk duetet për kryme bashk, edhe nënën tjetër po e kanë suksesin bashk. Suksesin po e kanë edhe atat Kosovës në Shqipëri, edhe pse po këndojnë Kosovarqë, edhe pse ka edhe tek ne një par mënyre që po e bojnë. Disa prej teksteve janë që i këndohen, këndohen edhe në më tonë në zhargonin, apo në gjithë shka se i përka kësena, a përte që vodafoni bërë. Problem. Amër mik. Po të regoja në emision, jam live edhe po të regoja që Vodafone kam. Edhe mboni telefoni edhe hapa. Okej, okay, pas sa minutave do e përfundojmë për... Po jep 20 minuta, maksimum. Një 10-20 minuta. Ja, 5-10-20 gjysore. E hapa në emision live jemi. Jo, s'po e të regoj bërë këmë po flasë, okej. Okay. Të falja shumë bëjë, jesë. Të falja të bëjë, falim derit. Okej, okay, për te i përgjigje se tregut përgjithshme, ajo që me intereson shumë të di, dhe që do doja ta merja dhe si këshill, unë personalisht, por edhe shumë tjerë që në ndihin do ta merin si këshill, përsa i përket emisionit tënë një kafe me Labi, një emisioni cili po ecën jashtë zakonisht mirë, ke super audiencë, në këto momente në Kosovë, por edhe në Shqipëri, me sa e vumre, në fakt, shumë nga personazhet që punojnë te Medi, ishin fansa dhe ndiqnin, kjo do thotë që ka arritur edhe në Shqipëri. Çfarë bën ai të suksesshëm? E kujt ishte ideja? Ne jep ca informacione sa kohë ka si emisioni kështu më radh. Unë që dyve përjetam, dhe sa jeni fut këtë botë dhe jeni fut këtë rrugë, edhe e keni një vjetë, dhe më tonë punën që e bëni e krejt, jeni fut. Prej kësa e botë nuk kene medalë asë njëherë. Nuk kene me mujtë medalë për shkak se... Goja. Televizioni është që badi haba të fut, mrenda, po nuk të lenë medalë jashtë. Suksesi më i madhi ndoshta i një prezentuesi apo një emisioni është kur ti spari e jep dashurinë që e ke për mrenda, ja jep çatina që na shikon tash këto momente. Është e vetmi gjë domethënë e bukur për shkak se e don punën, edhe reflektimi i yt personal është dashuria që e jep direkt tek audienca. Pastaj është gjëja tjetër se çfarë servon ti mrenda për mrenda emisionet. Kënd e fton mrenda për mrenda emisionit. Çfarë do të flasësh me të mrenda për mrenda emisionit? Se unë di që të vi në emision edhe të marrë në emision edhe unë të luj me ty edhe të ngacmoj ty, po ti sot më ke pa, më kur nuk i më pa ma. E vërtet? Sot më ke pa, më kur nuk i më pa. Nëse fakt, ti e ke sjellë musafir, edhe ditja bësh respektin, tash unë po e flasë dhe më tonë gjithmonë jem bazu prej familjes, edhe familjeve tona. Derisa një mik të hinë shpe mrenda, ti e pret edhe ja qëtë më të mirën për para. Gjithë. E pret ta mund si shduhet edhe për cilë si shduhet. Pra ti po thua Labi që ti jenë norma që kanë njerëzit në jetën e përdiqme, vlerat dhe norma dhe morali i shoqërisë shqiptare të përcillet e edhe... Definitivisht, unë jam për qëta. Derisa ti, në me thonë, e këtan një musafir mrenda për mrenda, shtëpisë tënde, ti e quan këta si shtëpi tënden. Exact. Edhe është dhoma jote kjo. Derisa unë që atë musafirën shpet timen, unë di me bu mua abet me to, di me prit, di me servu, di gjithë shka me bosqergja, gjithë kohës me to. Kjo ka bërë që ato të vinë përsëri e përsëri. Pra që ti të kesh marrë dhe më të mirë. Kjo është aja, dhe më thonë, dështë apse unë që sa vite, është 11 vite me një kafe me Labin, e 11 vite, dhe më thonë, unë ka miqë, që unë nuk më më thonë bashkëpuntor, asë më më thonë këngëtar apo kolegë, po më më thonë miqë shumë të mirë të afërm që jemi, dhe më thonë, sot e kësaj dite, ku në fakt, nëse na duhet, apo i duna, apo i duhet, edhe në orë të vona, apo mes natës, kam nevoj për ty, edhe është e kryma, ajo është. Kuptojmë. Dhe më thonë që... Mund të në thush, në qofë se një i ftuar të ka refuzuar që të vinë emision? Nuk ka nova asë njëherë. Nuk, alo, deri me sot, nuk ka ndodhë dikush me më thonë, nuk ka mundësim për më ardhë, me thonë, apo diçka, me thonë, apo përëjmë me ardhë, e mësë me ardhë.
Nu ka ndodhë deri më sot halo, që ata që kanë qenë ftum edhe fatmirësisht kanë ardhur. Domethënë ka ndodhë ku e kanë ftu, po mos me qenë qoftë në Kosovë, apo mos me qenë diku problem apo shëndetësora apo diçka, domethënë la po të kërkoj shumë falje, po besëm që herën tjetër do të vi. Kështu që nuk ka ndodhë dikush që më ka thonë, jo, nuk vi te emisioni jot. Okay. Kush ka qenë një rast që e kujton, sigurisht duhet të kesh shumë raste, por një rast specifik që e kujton nga një personazh publik, nga një figurë publike, e cili të ka lënë shumë impresion. Ka qenë një moment ose pozitivisht i fort emocionalisht ose negativisht, një situatë si kletshme apo e momentet kështu që merr e rastit po e flasë, më thonë për shkak se unë kryesisht në televizion gjithmonë jam jo mundu që të flas, jo tani, sot, për shembull, këto tri vitet e fundit, po më herët unë kam folë gjuhën e rrugës se cila është përdorë zakonisht në Kosovë. Okay. Edhe unë gjithmonë jam paragjyku pse këy ka thyrë rregullat e televizionit, e flet gjuhën e rrugës, flet gjithçka, po pse nuk e flet gjuhën letërare, pse nuk flet gjuhën letërare, edhe unë, po japim lajme. Edhe unë kështu, po. Edhe një moment unë ftoj Ramiz Kelmendi. Ramiz Kelmendi njihet për ka gjuha, në anën tjetër shumë serioz, gjitha këto. Edhe unë kam dëgjuar që Ramizi, domethënë, në një farë mënyrë nuk më ka paragjyku, më ka shikuar në anën tjetër. Edhe unë përfundoj bisedën me të në studio, intervistën, dhe të Ramizi, po deshë edhe kështu. Edhe, dhe qësh është vendi, është edhe ku vendi. Kënde ke, ashtu bësh. Po. Kështu që nuk jemi gjithë njëjtë, kështu që duhet mi u përshtat paka shumë edhe musafirit. Okay. Se e ke. Kjo më kalon për shtypje. Më kalon për shtypje që për herën e parë e kam pas Princin Leka Zogu në studio, ku ka refyr shumë qka për jetën e ti private. Po, është ka qenë shumë interesante që një nërmuj e madhe që më kujtu kështu është bë, ku për herën e parë fitojnë zgjedhjet, edhe kryeministri vendos që të vjen tani kafe me lapin. Ha, shimi? Po. Edhe aty dhe më thonë, ka qenë Irmuj, gazeta, gjithë ku, pse bashkë të lapin dhe të mërku prej në parë intervjisë kryeministri. Më thonë, mërështë dhe pak me politikë. Mërështë dhe pak me politikë. Pak sa, nuk të qëra, dhe sa. Mi gjithë me politikë. Tash po flasë. Mërështë ti me politikë? Unë studi për shkenca politike, do kisha shumë qef. Po, përsa kohë jetoj në një vend, caktuar, sigurisht. Jo, politika shumë lidhë me gjithë. Hajde, na bëj një intervistë të labi, se jo, po, edhe këtu kur jemi, edhe këtu e kemi politikë. Po, është politikë. A, nëse do të quash çdo gjë politikë, sigurisht. Po, themi për ata çunat e partive që premtojnë gjëra, që vinë, vjedhin, nikin. Ato gangster. E, jo, për ato jo. A, di çka? Se po më duket shumë jena bo shumë zyrtar, që tash edhe po më duket vetja ta mon që jena të luftu për karik. Hajde ndrojmë karikat pak. Po. Hajde ndrojmë karikat se shumë, po. Hajde ndi qysh. Jo, vallaj, më së qohëm nga këtu. Jo, mirë, të ndryshojnë ti me Mateo. Po. Bukur, më pëlqen, një spontan, që e mirë. Po nuk po më çake bënë gjithë. Po du më luftu për karik. Kështë që s'po luftoj për karik. Po më pëlqen që si kryetar bashki, isha mirë kryeministër atje. Kështë që e mirë. Do me thonë, këto është roli kryeministit, a? Do. Ajo rruga që ka met, kalimashit atona, po ndresh mirë. Do e flasë. Do e flasë. Shko, flidin ju, unë në këtë rast po bëj popullin, që shpresoj nga të dy ju. Shko, në ebë në i legë në ti, pas taj flasë. Do t'ju japë unë legët, pas taj që të bë një plan edhe t'i prishni. Por për te kësa, ke menduar të bësh një emision në Shqipëri? Nuk kam mendu që të bëj një emision në Shqipëri, po unë besoj, po nuk e di, nuk po më me thonë 90%, po unë do t'jem edhe në Shqipëri prej shtatorit kogja gjatë. Do t'jesh kogja gjatë në Shqipëri? Në Shqipëri. Me sinjalin apo fizikisht? Po e thëmë, vishë që kash për, vishë kash për, thëmë që do e zbulujem herën tjetër, herave tjera do t'jem, kështu që do t'a kem fatin që pse jo, sa jam, do me thonë, prej shtatorit, nëse jam ma gjatë tona, do t'a kem fatin edhe tri ma gjatë bashkë. Po, edhe pse jo bëm vakilët që kem bim, prej këtu hi diçka atje. U tha diçka. Pranoj. Pranojmë. Ose po vaki e bëjmë një marrëveshje. Kur të këtu i ta tje. Kur të bësh videoklipin e radhës. S'ka gjë. Kur të ta bëj videoklipin edhe këngën e radhës, o do t'jetë super hit, do t'jetë sjellë i part, ekskluzivisht të kjo do t'jetë. Ja, shë. Ja, këshu bëjnë gjera të mësafirë. Ja, pa. Pese, ne kalojmë dhe në një këngë tjetër, Seven Saraci me Noizi, dhe do të pjusim të gjera shumë të shkurtra për personajet që ti njef. Okej.
Edhe na thuash me dinë. Qëndroni këtu në treja. Okej. Okay. Po bëjmë biseda këtu që të meqen sigurtar bashkie. Po bëjmë biseda që të mulin atje ke populli, po unë nuk pranoj, do ta marr me forcë. Ti do ikësh se vajte 3 vjet në këtë post. La Piloti ka kështu 500 lloj desh. Sa jam i lumtur, a? Yes. Sepse më në fund vendosen që të më japin edhe një banesë në Tiranë, të vendosen. Po, një plusi është të mobiluar. Ke fresku. Faleminderit kryeministër, faleminderit. Jam mirë njerëz shumë. Gjëra që ndodhin. La Piloti në fakt është gjithkohës kreativ, kështu do të bësh këmbime, thotë Hai se po ule mund të py, ulu ti këtu, e kështu me radio. Thash po ashtu po dalim fare nga studio po e bëm me audio. Ju pëlqen gjithkohë si jesh kreativ apo jo? Pëlqen për shkak se nuk jam një person që mund të ndaj ti vend. Nuk do ti jesh bori. Nuk e di vend, domethënë, a vjen dikush zim duket që po mancen frymën kur të ndaj vend. Mendoj se është një arsye e madhe e suksesit që ti je gjithmonë e kreativ dhe mundohesh të krijosh gjithmonë gjëra të reja. Po derisa ti mundohesh në anën tjetër edhe unë thash ju jap dashuri, po edhe në anën tjetër ju jap. Ju jap gjithçka që mundohesh, domethënë secili insan me ndryshue, edhe shikuesi e don ndryshimin. Lajmës do jep je dot. Do mërzit. Lart qoftë. Kur. Jo Labi, po ç'a bëhet kur? Të pyetëm për në fakt për sa i përket jetës intime private kështu me radhë dhe në the që fakti mua personalisht më thënë që jam fejuar, por nuk merrem shumë me nuk e nxjerr fare jetën time. Në fakt, dalin gjithmonë. Jam mundu, domethënë, me rujt jetën private gjithmonë deri tek fejesa. Deri tek fejesa kur u bë publike, për shkak se ka gjani kohë gjatë që jam lidhje edhe kur kush s'ka shumë me ditë larg mediave ka qenë gjithçka, po në anën tjetër deri sa u bë fejesa publike, edhe okay, jam shumë happy, dina shumë mirë, domethënë jam i lumtur me gocën të cilën e kam. Qëndresëm për shkak se nuk i takon kësaj botës siç ndoshta as televizionit as botës showbizit. Sa profesioni po, ka, mund na thuash më shumë apo asa? Është faktikisht ka studiu kohën e fundit, domethënë ka hyrë edhe është do i bëj do trajnime, do kurse, do gjithsa është pjesë sallonit të artës në Agipit atje ku faktikisht janë që mirën me grimin edhe me flokët. E kështu që zakonisht un kam pas qef gjithmonë që të kem diçka, domethënë pikërisht ndonjë biznes jashtë televizionit, pse jo i kam bërë shumë publicitet shumë salloneve atje. Pse mos ta kem edhe një sallon timin personal ku punon bashkë. Mirë gjëra. Ju jeni që sa po flisni për këtë pjesën. Gjë fjalë që flitet që e fejuara jote është shtatë zënë. Trinja, për trinja. Është shumë interesant kjo. Për shkak që kur jemi feju, domethënë jemi keshë jona shumë e mirë. Gjeta bashkë me Robertin, kur e kam postu fotografin, edhe Gjeta e ka një shprehi shumë interesante, Beb. Beb e ka, thot, o Beb, ku je Beb, që shi je Beb, njerës që i dënë faktikisht Beb, i quan Beb. Okay. Edhe ajo e shkruan, ajde shumë urime, dyve, Beb i shala e lumtur gjithmonë. Edhe fjala Beb, dhe me thonë, automatikisht e kanë marë, suze që po pret bebe, dhe me thonë, e fejumja, dhe kështu që nanën tjetër, dhe me thonë, ajo borë muja, fillu në gazetat me njëre, me shkru për talet, me shkru që e fejuja Robit është të zane. Po nuk ka. Jo, jo, jo. Ke plan që të bëhe, së shpeti? Kur se ka plan? Quna gocë. E ke plan? A? Quna gocë. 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 Ja. Se zakonisht të nërë ose No, ja, nuk gotës. Është problem, po gocë. Gocë, se vajzat ja din vlerë të ma shumë prindve. Ashtu? Po, definitivisht. Po ti nuk ja u di? Unë ja u di shumë, po në anën tjetër ma ndryshë është vajzat. Po ti ishe gocë e u di akoma më shumë të? Ash ma shumë përshkak se është të shpia, jeme ta, kujdesesh ma shumë, gjithë shka na. Ndodhë për shkak me javë, shkoj mulltojmë edhe s'na bjen ndërmend, kurse vajza e jo, ju bjen ndërmend ma shumë për nënë për babën. Po në kulturën shqiptare, si ka mundësi pasaj që të gjithë duan quna? Po pra. Në përgjithësi? Quni fare pasaj? E për tash, është trashëgimia, dhe me thonë, që dojnë trashëgimin, po dhe edhe vajza, dhe me thonë, po tjetë vajza e fort, atëre e mba në shpinë. A dim se po e thëmë ata. Pse unë kam pas fatin që në fakt televizionin edhe ku punoj, e udhëheq një zonjë. Edhe kështu që është femën edhe di dhe më thonë që dhe më thonë si e mba në televizionin edhe si ka arri dhe më thonë suksesën e gjitha. Mirë, që si që premtuam, para pak minutash do të kalojmë tek personajët publikit. Dhe ishte shumë interesante, dinim se duke qenë se ti i ke pas gjithë edhe paka shumë i di edhe si janë jashtë. Pa. Do themi një emër dhe do na thuash një situatë interesante brenda gjimit ose jashtë gjimit, okay. Do më thonë ndjetë. Noizi.
Ishte pa ishte Fenoize. Po, tash isha Fenoize, po Fenoize nuk është që e një veçëm prej kësaj, prej punës televizionit, okay, për kësana se në kara, do me tonë në rastin me qenë, shumë shpesh, edhe sidomos me qenë në Bruxelles, mbrëmjet ndryshme bashkë. Për shkak se unë jam vazhdimisht do me tonë në për Evropë, në koncerte bashkë me ta, kështu që Fenoize e një shumë mirë, do me tonë jo vetëm prej ekrani, po e një edhe në anën tjetër. Është din të respektoj, edhe din të të vlerësaj. Ok. Dafina? Dafina në kom shumë pik dapt. Se për e thëmë që e kom shumë pik dapt, për shkak që unë Dafina një që nga dita e parë që ka fillu dhe me tonë karjerën e dire me sëtë. Ku unë shumicën e rasave dhe me tonë me Dafina në kom qenë shumë afer. Sa që Dafina për jullën e fillimit kur ka artë karjerës, unë suja ma shumë kom dajtë në shpit Dafinës, se sa që kom dajtë në banes timen. Okay. Familjarisht dhe me tonë i një krejtë, Dafina për ata që ndështa e shojnë visi Dafin kështë, edhe shojnë ndështa crazy me tatuja, me gjitha këto, ka një zemër shumë të madhe, edhe shumë të pasë, edhe shumë të mirë. Oshë thëmi, i papreshtu në thamë. Mjafton besoj, ja? Ledri? Mora vesh që e kësha arë Tiranë për ditë lindjen e vllajtë edhe të ledrit. Ledri, pa. Dy arsye për të ardhur në Tiranë. Dy arsye për të ardhur në Tiranë, po nuk e thëmë dy arsye, është një arsye. Për shkak se unë po u futin Instagramin tim me ki gjithka urime vllazit e mi. Ah, okej, okay. I konsideron të dy vllazë. Për shkak se një farë mënyre, unë Zhavendri të Reshën është nona e ledrit. Edhe fillimet e mia kur kam pas shumë vështira ka qenë domethënë ajo e cila më ka përkrah dhe më ka motivu për punën që e bëj sot. Edhe një moment domethënë ka qenë shumë interesant ku ne ndohemi shoqëria si mera qërim, i jemi vajberi për mbën garant. Vodafone ka edhe 3G dhe 4G dhe krejti ka. Okej. Okay. Edhe o shumë interesant për shkak që unë besë ndohem krejtë si merat dhe pojëtojmë vetë, edhe unë besë pa kur gjo. Edhe nana ledrit thëtë të unë do të vishë, edhe unë rritë 6 muaj në shpe. E pse e thëmë vla, për shkak se ledrit ka qenë fillimet, edhe asena edhe vekja në 4 mjese. Quf, në gojë që tekst. Edhe nga vishë, po, a i rafsh ma bon, shkajke. Kështu që nuk muaj me ndohë dhe me thonë pri pjesës tjetës teme, familjes teme, kështu që edhe sot, po e pyte ledrin, thot vllai i madh. Okay. Kështu që... Do doja edhe unë kisha një vllat madh. Si ledri. Ose si ty. Kishin okay. Të sakotan, pëse jo. Vesel Kurtisha e që është fituesi i fundit i Big Brother. Veseli. Po. Po. Mund të thuash diçka interesante për Vesel? O shumë interesante se me Veselin unë njina. Ma, para dhe me thomë botës saj. Edhe vish për e thomë këta. Me ku nuk njëve shdo? Po pra, se i pasi nuk gjithë parë. Kur... Lagu në ti me njëf? Do t'a njo, pa tjetër. Do t'a njo, pa tjetër. Kur t'vish në borsh? Kur t'vish në borsh? Kur t'vish në borsh? Ke qenë njën borsh? Jo, s'kam qenë. S'ke qenë borsh, e? Jo. Borsh është shperë në jug, është shumë bukur. Oke, okay, ani, do t'vi pra. Do t'ka vrash? Ftesë publike, pra. Ftesë publike se Rudi është nga borsh. Oke, okay, kështë që do t'vi pa tjetër. Pa tjetër. Veseli, kur ka dalë për Big Brotherit, e përfundaj, edhe me njerë që atë natë më ka marrë në telefon. Edhe më thotë, ta shtutje mu i me dalë me pi kafe. Ma shpesh për shkak se u bon aftyr publike. Ishin disa batuta para asena e bëgja, qka e të lypë që përshkan? Më bëjke pëse s'po mu i me dalë qlirë me pi kafe, ta të dy me ty për të njojnë, mu s'po mu i kërkosh. Okay. Ishin kështë dhe me thonë, asena kështë që... Adrian Gaxha? Gaxha është një njeri shumë pozitiv edhe është një njeri shumë energjik, po edhe nanën tjetër është mik shumë i dashur. Është mik shumë i dashur, pëse për e thamë është një mik shumë i dashur për shkak që e ka një sjellje që nuk i di a keni pasë ndo njerë në emision. Po e patë... Ka qenë iftuar jo tek ne, ka qenë dhe një gosë tjetër ka Fatma? Është në nënë tjetër është shumë i respektushëm. Din të respektoj dhe në pikën e fundit, po edhe kështu mu i me thunë që është njëri prej njerëzve të rejthit mi që është shok shumë i ngusht për shkak se kemi të njëjtin menager, njëjtin sendë me thunë që na dinë shumë qka. Okay. Shpat kasatin. Shpatin kemi qenë mik ma herët, ndoshta shumë ma shumë se periudhën e fundit u largu. Hej. Edhe periudhën e fundit ndoshta ma shumë ka qenë ka Shqipëria se sa që ka qenë
nga Kosova. Ase po për Shpatin. Un kam qenë domethënë edhe pjesë e familjes Shpatit, kështu që respekt. Okej. Okay. Era i strefi? Era i strefi. Era është një njeri nuk e di domethënë që e mira ka thonë të un në intervistë që kam pas, kur i tham era njerëzit paragjykojnë ty domethënë duke të pa për jashta. Edhe tha, gjithmonë ne paragjykojmë duke e lexu kopertinën e librit edhe kur nuk futemi mbrenda në libër. Kështu që era po të rish me të e kupton që është me plot kuptimin e fjalës artiste më mbrenda. E kupton. Nëse kjo e kopertinës është po të shofsh dhe Playboy nga kopertina normalisht e shikon çamu të ketë bërë apo jo. E po hinë mbrenda më të makesh. Shef, falenderojmë jashtëzakonisht. Pafund që ishe këtu me ne. Se po të marrim dhe në telefon dhe... Asni pytja, asni pytje si veta unë. Unë juve si veta pytje. Do një pytje, ka përshin pytje. E pranim ftesën që t'jemi në ftuar në misionin tënë. Pa tjetër. E pranim ftesën. Po jo, unë një pytje du me i bërë. Allah hile si duk kapja. Si du duk pra kapja? Unë se pit do t'kapen, po mirë. E, kryesoria që mirë. Më pëlqeu që... U bon në kryetar bashkije, që më ndrove karrigen, se nuk ka ndru asier një i karrige. Okay. Kjo ishte Tirut. Kena i pyetje për mua, ja? Jo, se bjerë një mirë. Rrëgjë, e kom një pyetje për ty. Okay, e gjeti një pyetje. E gjeta pyetje. Mm-hmm. Pse gjesë në Kipol? Po, ishte momenti që më duke shumë burit dhe otë. Më duke shumë i ftohtë. Pasaj me ato finjet e tua, duke se shumë shik, shumë mendje madhë. Me syze, shikimi në horizont, pishina ishte atje, femrat ndryshme, të veshura, holshën, kupton ti se kishe fare mendjen, shikoje, kupton dhe thash, okej, s'po e bezdis, është në ratin e ti. Po, të regëm ti mu, kur vjen edhe ullësht në karik edhe në pishin, edhe ullësht vich vetë, të nditën e gotë, që kime bo tjetër atë? Po, mund t'ishtë në ma bezë për buri dhe. Se nje e kërkon. Po, unë nuk e dija që ti ishe i fejuar, këtë nuk e dija, thash, si ka mundësi që nuk meret fare, nuk flirton pak, po pasaj e kuptove që ti ishe i fejuar dhe je një bush, të bra dhe reklamën se sa korekt ishe atje dhe pishina, nëse na shefe fejuara. Super korekt. Okej, ishim me labin, falendrojmë shumë. Unë për falenderoj juve s'pare që dyve një përshëndetje shumë të madhe për gjithë shikuesit e emisionit cilët janë një numër shumë i madhë, po duke më si haru nënën tjetër ata në regji që bëjnë një punë të mrekullueshme edhe të palalshme. Kështu që ju dua shumë, faleminderit shumë e besoj që takohemi herave tjera. Qoftë ju të unë atje, qoftë unë këtë të ju. Mrekulli fare kur dish për videoklip në eri do t'jesh i ftuar. Ishim me Labin, uroj ta keni shuar intervistën, ne rikthehemi pas pak, kalojmë muzikë. Ishim këtu me Labin, por gjithashtu nga fillimi deri në fund jemi me Vodafone, siç jemi gjithmonë, jo vetëm ne, por pafund edhe shumica Vodafone Power to you, siç është dhe shpreha e papar. Edhe Labi me Vodafone ishte. Po pra, edhe Labi ishte me Vodafone, pafund oferta dhe shërbime dhe evente që organizon Vodafone, mjaft e thjesht Vodafone.al dhe spot vërdall për të kuptuar të gjitha rreth botës së kuqe të Vodafone-it. Eksakt, fare mos harroni rrjetet tona sociale me Albania kudo, ja kemi thënë gjithkohës, pra sigurisht rëndësia që ju të na ndiqni është e madhe, pasi normalisht atje postojmë gjithçka, përsa i përket emisioneve të ndryshme, përsa i përket informacioneve të ndryshme, showbizit, lifestyle-it, muzikës, çfarë projekte të reja dhe çfarë bashkëpunim me Shkem Medi, sigurisht mund ndiqni edhe live stream në med.al, edhe radion edhe televizionin. 105.7 Super Med Radio, kanë gjitha këto. Ju lutem, fal, para se të largohen. Sigurisht do flasim vetë. Jam i dashur, më i dashur.